Zyrtarët e Ministrisë së Financave kanë thënë se vendimi për mbulimin e pagesave të sigurimit kufitar është miratuar si nismë, por nuk janë konkretizuar modalitetet e zbatimit. Zëdhënësi kësaj ministrie, Muharrem Shaini, theksoi se qeveria e Kosovës do të sqarojë së shpejti rrjedhën e hapave të mëtej rreth kësaj çështje. Qeveria kaluar e Republikës Kosovës në mbledhjen e saj të fundit, më 3 qershor 2020, ka aprovuar fillimin e procedurave për krijimin e një mekanizmi për mbulimin e obligimeve të sigurimit kufitar për të gjithë bashkëdhëtarët dhe të huajt që vinë në Kosovë në vitin 2020 dhe që janë subjekti policës kufitare. Ky vendim është miratuar si nismë dhe ne do të konkretizojmë modalitetet e zbatimit. Qeveria e Kosovës do të sqarojë me kohë rrjedhën e hapave të mëtej rreth kësaj çështje, thot Shahini. Bashkëdhëtari Besart Musliu, i cili jeton në Luksemburg, është shprehur i habitur që nuk po zbatohet vendimi i qeverisë për kompenzimin e këtij sigurimi. Përveç kostos materiale, Musliu thotë se po krijohen edhe rrallë të gjata pritje. Unë këtu para se munis për Luksemburg, kam dëgjuar në televizor se domethënë për kret çka vin prej jashtit, këtë sigurim e kanë tërhiq për vitin 2020. Po kur erdha ato unë thanë që do të me pagu, vlja vona pytjen, thashë, po unë asë e këni tërje këtë sigurim, tha, jo, thashë, po në televizor, thashë, në këmë pa para do dite, thashë, që s'kem nevoj më me pagu, një anë i kishë, bili me avoni, tha, jeme, tha, mos nga shumë televizor, thashë, okej, okay, thashë, s'ka problem, e, nuk ka problemi të pare, të 15 euro, po problemi është, krejt problemi është, si kur po vim ato në kufi, na pi bojmë 2000 km piktuit. E kur po vim ato 20 kere me kanë, ka 10 minuta avonis, po presim ka 2 orë, 3 orë në kufi. Ndërsa kryetari Komisionit Parlamentar për Financa dhe Transfere, Kuran Murati, thot se ka munges të vullnetit politik që të realizohet ky vendim për mbështetjen e diasporës. Deputetin nga Lëvizja Vetëvendosje thot se qeveria do të duhej që ta zbatoj këtë vendim. Në munges të aftësis që me u antarësu në karton të gjelbër si Kosovë, do doje që shteti me marë përsi për atë barë, në njërë që mos me i shtu barjerat për mërgatën cilt vinë Kosovë. Kjo kostaja e mbulimit të kartonit gjelbër nëse zgabëj si mas pasqyra financiare, si dhe dikun të 3-5 milion euro vjetore, pra kostaja e mbulimit të dëmeve që shkaktohen prej mërgatës që janë të regjistruara. Nuk është ndonjë kosto e madhe, marë parasysh kontributin financiar që mërgata e sjellë në Kosovë çdo vit. Në kushte normale, ne do duhet të ishim antar të kartonit gjelbërt, edhe këtë kjo kosto pra të ishte e përfshirë në sigurimin, në siguracionin që e paguin mërgata në vendet për nga vinë, por në munges të një antarësimit të tilë, i cili është paksa edhe faji jonë si shtetë, nga administratat e kalume, do të duhet që qeveria ta marë përsi për këtë barë. Edhe profesori ekonomist Nagib Skënderi, po nëse kompensimi sigurimeve do të ishte një nga format nxitëse për mërgjimtarët që të vinë në Kosovë, andaj edhe kërkohet një lehtësim për diasporën. Profesori Skënderi po thonë se nëse tash qeveria nuk e subvencionon formën e kartonit të gjelbër për të gjithë mërgjimtarët që vinë në Kosovë, do të ishte një humbje madhe nga remitancat e diasporës, e cila do ta përshpejtonte zhvillimin ekonomik.